E miq, sot do t'ju flas për rëndësinë e medjave sociale. Ju në është ta keni vure që unë i kam shumë për zemër medjave sociale dhe i përdoj shumë, sepse unë ja di vlerë, ja di rëndësinë, sepse më konton rezultate. Media sociale janë shumë të rëndësishme për çdo individ që merret në biznes. Sot kanë shumë strategjia të bëmit biznes. Jep se shumë nga biznesmen vjetër janë edhe duke falimentu edhe pse kanë në po 25 vite ose 30 vite karriere në shpi. Kjo nuk, sepse ato nuk dojnë mu abdetu ose nuk din mu abdetu me të reja e sot. Çdo person i cili sot e mirë përdor mjetin sociale, nuk është duke vullë ftyrën e vetë, si që po e ga edhe unë, duke të regu se qa banë, duke shpjegu gjona, duke shtu vlera, duke long shiva, ka mundësi me arrit një audiencë e cila një moment të caktu kthehet në mjekës, do bëhet herët avore, jetë klienti jëtë. Pse? Sepse ai tashmë të një, sepse ti ke të regu që adin me bëhet, edhe ai ka kriju besim edhe ai të një këtyre.